jeni 9 më pak se qishit kur nisët për të bërë Republikën e Re. Një gjysë ma gjelë që pa u skuqur, pa u zverdhur, pa asnjë qerpik që ju dridhet, zëri po e po, jo që si ju dridhet, po ju trashet, me gjithë e krahasuar me 4 vjetë në parë, keni sot 200.000 pupla më pak, i latë pupla të rrugës,